sa po ka nisur Qereku i tretë ndeshje, si pan dy goditje të lira të Teo Simović, sepse u ndal dhunshëm nga Mazreku. Qereku i tretë, karakteristikat ose çka thon. Çka thon statistikat pas pjesës së parë ndim? Tani lojtar më të mirë të ekipa e PSN Samir Shaptovic me 15 pikë dhe Alban Veseli me 12. Të ekipa e PSN Roje Pulko, Veseli dhe Shaptovic në element që të tre bashkë kanë shënuar të treshe. Të ekipa e Prishtinës ajo që na befasoi gjithë vërë që Edmond Azemi deri tani është 2-2 për 3 pikë. Ai tjetra që është veçori tjetër se ekipa rezervë e PSN deri tani ka shënuar 17 pikë kurse e Prishtinës 0 pikë. Faleminderit Andin, tani përqendrohemi në lojë, Edmond Azemi. Tham ka 2 treshe. Por Crown tjetër. Shohim çfarë kanë referuar gjyqtarët. Drilon Hajrizi ndërshkohet në personale, është e treta e tij. Është Hulç. Bavçić. Azemi dhe Dardan Berisha për treshe nuk ka. Tani faton kur shumbjev ndërhynë se Bavshi që kështë faulua një prej basketbolistëve Pejan. Apo ishte kundër të Shima. Si do qohë Mazreku dhe shënimi ti. Shënonë Mazreku. Ndalon, ndalon atje Bavçić Shimen. E qërton edhe gjyqtari faton kur shumë se do të mund të jep teknike basketbolistit e Sigal Prishtinës. Dhe Bavçić ndëshkohet me personale, është e treta e tij. Shima ka pozitë për treshe, por nuk ja do të gjuaj. Shaptahu, Shima, Bavçić, Bavçić blokade suksesme basketbolistit e Sigal Prishtinës. Dhe tani del nga loja Bavçić, rikthehet sërish Gary McGee, 26 vjeçari, cili nuk tregoi shumë për pak kohë sa lejutin e Qerekun e dytë. Prishtina si të preshtin shumë më tepër Pulko nga gjysmë distanca, dob Gjuan Megi. Berisha. Mjeshtri mjeshtrave tek Prishtina Dardan Berisha. Mazreku. Hulls. Azemi. Mane fund mërë topin, mane fund mërë topin. Gerti Shima dhe në anën tjetër. Ndërhyrja par regull të kapitenit të Prishtinës. Edmond Azemi. Ky ishte momenti kur gjyqtari Artan Gashi e ndëshkoj me personale. Kapitenin e Sigal Prishtinës, ikonën e klubit kryeqytetas Edmond Azemin. Interesant 53-23 rezultati. E gjithë në pjesën e parë, edhe ish komentator, por edhe gazetar aktual dhe njës mirë të rrethanave të basketbolit, lavduan lojën e njerëz dhe të skuadrës tjetër, por gjithsesi lavduan edhe referimin. Holmes, Azemi, nuk ka pik në anën tjetër, është Gerti Shima i cili faulon tani kapitenin e Sigal Prishtinës Edmond Azemin. Gerti Shima ndeshkohet me personalin në parë, ky është momenti. Dhe tani në vijën e gjyqtarëve të lira, ndodhet kapiteni kryeqytetas Edmond Azemi, cili ka 2 treshe, gjithsej ka shënuar 8 pikë. Pika 9 të Edmond Azemit, 53-44, 2
2-2 është rezultati në këtë periudhë loje pas gati 3 minutash. Çerekun e parë dhe të dytë shumë pikë u shënuan 51-41. Drilon Erizi prapë i suksesshëm tani. Gerry McGee qendra e Sigar Prishtinë që ndaloi për të mos shënuar skuadra pejane. Tani në krahun tjetër bllokohet Dardan Berisha. Ky është momenti Gerti Shima bllokon Dardan Berishën. Mbetet rezultati 53-44, 2-3 në çerekun e tretë. Hulls, Mazreku gjithnjë Hulls, Edmond Azemi dhe tani Teosimovic tek Samir Shaptahu. Kanë rivalitet të skajshëm Shaptahu në njërën dhe Berisha në krahun tjetër. Tani me gji është apo Teo Simovic në fazën e sulmit dhe shkohet me personalin e tret. Topi për ekipin Pejan kërkon shpjegim edhe Boris Kurtovic, kryetrener i skuadrës Pejane, se çfarë ndodhi, cili ishte ky gjykim i referve i gjyqtarëve, por sidoqoftë loja vazhdon. 53-44. Dardan Berisha për treshe. Është treshe apo dyshe? Megjithatë dyshe e Dardan Berishës. Nëntë më të pikë ka shënuar Berisha. Hulls dhe Shaptahu ndër shkot me personalin e dytë. Ndërko, kjo ishte momenti kur ndalon Edmond Azemin. Dhe në vjenë gjyqeve tjera është Edmond Azemi. Nim dhe ti ka shënuar Edmond Azemi. Dhe dështimi i dytë nga ky pozicion i kapitenit kryeqytetas Mocnik. 2-5 është rezultatin e qerekun e tret. Vetëm 2 pikë kanë shënuar basketbolistët pejane në këtë periudhë loje. Tani Gerti Shima. Vjen Gerti Shima me pikë 3-a, 6 ka shënuar deri me tani. 55-47 Dardan Berisha. Edmond Azemi, Hulls, Mazreku kërkon lojën dhe ritmin e përshpituar Prishtina. Prapë të lërëhyrje vetë mohuse e Gerti Shimes. Berisha edhe po të qëndon të nuk do t'ishte treshe, por si do qoftë tani në aksion skuadra pejane. 55-47, 5 minuta të plota në çerekun e tretë. Shaptahu, publiku kërkon treshe. Shaptahu, gjithnjë Shaptahu vendos ma në fund vetë dhe Edmond Azemi dhe shkot me personale. Edmond Azemi dhe shkot me personale. Para saj pat ndërkyrin e qendrës McGee, 2 metra 10 centimetra. Fillon akomodimin e tij tek Sigal Prishtina. Del Teo Simovic tek Kpeja. Në vend të tij kthehet Jozo Brkić. Tash kroatë bosnjaku për forcimin më i ri tek Kpeja. Samir Shaptahu, 15 pikë ka shënuar. Kjo është e 16-a e tij.
edhe një mundësi për Samir Shaptahun. Ka 3-3 si kundër që i ka dhe Pulko 3. I sakt të dy radhat Samir Shaptahu, vetëm Hajrizi ka një huqe nga vija gjujtjeve tira të kë shkuadra e PES, kurse të kë Prishtina janë 3 soshet, mund Azemi 2 dhe Mazreku 1. Huls, me gi, Huls, Bavshic, Moçnik, Hajrizi, ne sulme Hajrizit dhe tani do tjetë në pamunësi Hajrizit sepse deshkohet me personalin e 4. Sinjalizon gjyqtari Gjelal Mumini. 1 minut pushimi ka kërkuar kryetrajneri i Sigal Prishtinës Sabit Haxhiq. Kërkon shpjegime me këtë Drilon Hajrizi. Janë edhe 4 minuta e 21 sekonda për të përfunduar Çereku i 3. Vazhdon të luaj Drilon Hajrizi. U prit që në lojë të rikthehet Alban Veseli, sepse i duhet tani një snajperist të skuadrës Pejane, por Boris Kurtovic vendosi që ai të vazhdoj. Sigal Prishtina është në parësi për shkak të gabimeve në periudhën e 3 të lojës. Rezultati 6-5 në këtë periudhë. Shaptahu par 3-0 dhe topin e merë Huls. Huls dyshe shënën Huls, gjësit ka shënuar 9 pik, isha në dilemë se shënoj 3 apo 2, 57-29. Drilon Hajrizi për 3, ish kurter, rëmben topin me gjithat e Brkić. Brkić, Shaptahu, nuk gjum për 3, hum topin Huls. Shiva ndeshkot me personal, është e dyta e ti. Shmohet këj momenti, por ishte në përparësi. Ishte në përparësi, basketbolisti Prishtinës dhe ka mundur të vazhdoj, pa ndeshkuar shimin, por si të qoftë tani Alban Veseli, atë që thash se do të futet shumë shpejt në loj, del Gerti Shima për të pushuar dhe janë e vend të ti Alban Veseli. Jordan Hulls, pika 10 e ti. Fundori zoti gjyët të Sigal Prishtina, është dëshmuar edhe në ndeshët para prake, jo vetëm në kampionat për edhe në Balkan Ligë, dhe të dy herat i sukseshëm Amerikani Hulls të Sigal Prishtina, 57-51, vetëm 6 pikë për parësi për ekipin e PES. Veseli, Brkić, Moçnik, i sakt i sigurt nga gjysmë distanca Sloveni Moçnik, pika ti e 5. Nën 3 i kanë basketbolistët e 5, kurset të Sigal Prishtina janë 6. Tani ndrim të ekipi i PES, sërish në loj do tjetë Ardit Beqiri, 19 vjeqar, thash se duhet mbush kuotën e 10 minutave në loj për të mosu denuar nga Federata e Basketbolit e Kosovës, që është regull gjithmon të paracitit e në loj një basketbolist i ri. Me gi nuk ja del në anën tjetër, ndeshkohet Alban Veseli me personale. Pritët tani që përthejje Veseli në këtë periud loje. 18 është rezultatin në këtë qerek. Kjo është Gerry McGee, 26 vjeqar, 2 m 10 cm. Pravoj sa të duash talent jashtë zakonshëm,
në prag të NBA-s për shkak të një problemi që kishte, ju pa mundësua ati që të shkoj të vazhdoj karrierën atje. Let tani të dy radhat me gji. I suksesshëm dhe ja rezultati 59-53. Shaptahu. Veçiri. Në fazën e sulmit vjen e Gratske Jozo Brkić dhe ndeshkohet me personalin e tret. E pat, shikojeni ne gjerin përsëritur ndaj Mekajt, anipse fort reagon dhe nuk pajtohet Boris Kurtović. 59-53, jenë edhe 2 minuta e 16 sekonda, 8-12, gjithsej vetëm 20 pikë shënuara në këtë periudhë, që është pritur natyrisht se shuti do të bije. Megji, Brkić, Megji, ndërhyn Alban Veseli dhe topi me gjithat e për skuadrën e Sigal Prishtinës i preku për herë të fundit nga Pejanët. Huls, Babqić, pra Brkić, do të dëshkohet Brkić, tani probleme për pene, personalja 4 të ti. 59-53, 2 basketbolist të këpeja me 4 personale. Është Brkić dhe Hajrizi. Ne vjen e gjujtjeve tira basketbolisti Prishtinas Bosnjaku Edin Babqić, i cili deri me tani ka shënuar vetëm 2 pik, dhe kjo është pika e 3 e ti. 59-55, 4 pik për para Peja. Shaptahu. Në fazën e sulmit, Samir Shaptahu ndeshkohet me personale e tret, apo shojmë, e pesta për Brkićin, personalja e pesta për Brkićin, dhe reagohet tani banka e Pejes, asesit pajtohet me referim të gjyqtarëve kur shumëliv Mumini dhe Gashi. Reklamat dhe kthehemi për të përcjell edhe 1 minutë 25 sekonda lojsa kanë mbetur në qerekun e tretë. Jemi rikthyer, i thash janë edhe 1 minutë 25 sekonda lojë për të përfunduar edhe qereku i tretë i ndeshjes derbi të javës së 9 të ETC Superligës së Kosovës në basketbol ndërmjet Pejes dhe Sigal Prishtinës, në qerekun e parë 26-21, në qerekun e dytë 25-20 për të pasur rezultatin e pjesën e parë 51-41, tani në qerekun e tretë rezultati hë për hë është 8-14. Huls, Mekaj, Berisha, Huls, tani është Shima i cilin dëshkot me personalin e tretë. Shima ndeshkohet me personalin e tretë dhe jo fort knaqur, sidomos banka e Pejes me cilësinë e referimit. Huls në vijen e gjujtjeve tira, 11 pik ka shënuar, kjo është i 12 e ti. Ka dhe një mundësi për të zvogluar e përsinë e skuadrës Pejane, ma dje në 2 pikë,
ashtu edhe në gjau. 13 pika shënuar Hulls, 59 me 57, Moçnik. 8 me 16, rezultatin i çelëkun e tretë. Veseli, dhe shënimi Veselit. Treshja tretë e Alban Veselit. Kjo trimron tifozërinë këtu në Shmenepej. 62 me 57, Mekaj, Berisha. Berisha në solo të përtimi sukseshëm dhe i papërmbajtshëm. 21 pikë ka shënuar Berisha. Dhe tani çojmë, do të jetë Hulls i cili ndeshkohet me personalin e dytë. Personalja e dytë tek Hulls. Themi se tani Peja luan pa aloqendrën e sa pa angazhuar kroatë bosnjakun Jozo Brković, i cili për shkak të 5 personaleve doli nga loja. Samir Shaptahu shënon edhe pikën e tij të 18, kjo është 19-a. 64 me 59, sekondat e fundit në çarekun e tretë. Mekaj. Drama nuk ka përfunduar në pej. Hulls. Mekaj. Veseli rrëmbet topin para Megi. Moçnik. Edhe 20 sekonda që do thotë se mund të jetë i fundit nëse e shfrytëzon Peja për gjithë kohën, apo nga gjysmë distanca i sigurt Shaptahu për pikë të reja. Mekaj, Megi, Samir Shaptahu duhet lirohet e bën këtë. Dhe këtu përfundon çareku i tretë. Këtu përfundon çareku i tretë me rezultat 15 me 18. Sërish Pejanët me eufori, me pritjet e rezultatit përfundimtar të takimit të sontëm të derbit të ETC Superligës ndërmjet PS dhe Sigal Prishtinës. Tani për tani rezultati është 66 me 59 para se të filloj edhe çereku i katërt, kur të ta kuptojmë fituesin e kësaj ndeshjeje.